Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam Sofia Berisha Gagica, arsimtare e gjuhës shqipe dhe letërsisë. Sot do të vazhdojmë me veprën Oliver Twist të autorit Charles Dickens. Faktikisht do të flasim për personazhet e veprës Oliver Twist. Vazhdojmë. Do ta përmbledhim me pak fjalë subjektin e veprës. Vepra fillon me lindjen Oliverit dhe jetën brenda jetimorës së bashku me fëmijë të tjerë, të cilëve mungonin kushtet elementare për jetë. Zhvendosja e Oliverit në Londër është përballje dhe përballja me situata nga më të pakëndshmet për të, do të jetë vazhdim i jetës së tij. Aty njeh një gentleman të vjetër të quajtur me emrin Fagin, i cili ushtron profesionin e vjedhësit të rrugëve së bashku me disa fëmijë të tjerë. Ky profesion e dërgon në shtëpinë e Zotit Brownlow, pas përplasjeve që ja përgatit jeta dhe grupi me cilin bashkëpunonte, në fund autori mendon një zgjedhje të lumtur. Oliver Twist përfundon në familjen e Zotit Brownlow, ndërsa grupi hajdutëve marrin dënimin e merituar. Do të flasim për personazhet e veprës në fjalë. Oliver Twist ishte personazhi kryesor i veprës. Zoti Bumble, një nga këshilltarët e shtëpisë së punës, Zoti Sourberry, si përmarrës varës, Zoti Brownlow, njeri që mori Oliverin në shtëpi dhe u kujdes për të, Fagin, u dhehet si një grupi fëmijës që mësante të vjedhin njerëzit, Billy, një hajdut profesionist, Nancy, një nga antarët e grupit të hajdutve, dhe Noah, një nga nxënësit e Zotit Sourberry. Në alimit të personazhi kryesor që është Oliver Twist. Oliver Twist ishte voglush me zemër të pastër, i but, i dashur dhe shumë i ndrojtur. Qysh në fëmiri, ja ju ndesh me vështërsit e jetës, si që ishi mungesa ushqimit, a ishte gjithmonë i uritur. Puna detyruar dhe brutalitetit me cilat e përcollën jetën e ti, ishin pjesë faktikisht edhe të jetës e ti. Ende pa i mbushur 10 vjet, ai u detyrua të largohet nga institucioni dhe t'i dalë zot vetes. Oliveri u gjend në një botë ku të vetmet mundësitë t'i ishin të punoj, të bëhej hajdut, të përfundoj në burg apo të vdes në moshë të re. Mirë po Oliveri kishte dhuntin që të kapej fort për jetën dhe në mënyrë instinktive triumfonte kundër çdo vështërsie e çdo kurthi. Pavarësisht padrejtësive që i ofronte jeta, Oliver dinte të zgjedhte rrugën e vetë për të bërë njëri i respektuar. Zoti Bumble, një ndër personazhet tjera, personazh i veprës, ishte si person shumë i frikshëm për fëmijët dhe paksa patetik në nevojën e tij për të ruajtur pushtetin mbi ta. Me bastonin e tij, ai u fuste të merrin të gjithë fëmijëve të jetimorës. Zoti Bumble pati të themi një mall për të shitur, vlera të cilit ishte 5 pound, dhe ky mall ishte vet Oliveri. Pastaj si personazh kemi Zotin Sourberry. Sourberry ishte një burri gjatë, thatanik, i veshur me rrobat zeza të vjetuara, mbante gjithashtu qorape të arënuara dhe këpucë të papërshtatshme. Ishte pronari një punishteje dhe kishte në nevojë për krah pune. Ai të themi e bleu Oliverin, i cili pastaj do të punonte për të papagesë, do më thonë si qirak i ti. Për kundër punës së bërt, Oliverit të gjor i ofronte ushqimin e qenit të ti. Kjo ushqim Oliverit i dukej si gjellë mbretërish, jeton të një mjedis vdekje prurës, sepse përgadiste arkivole për fëmijët të cilët vdisnin në jetimore. Personazh tjetër kemi Zotin Brownlow. Është një tjetër personazh me karakter pozitiv në romanin Oliver Twist. Ai ishte një burr i sjellshëm që ndihmoi Oliverin të shpëtojë nga kthetrat e Fagin. Në fund të romanit ai gjithashtu adaptoi Oliverin. Zoti Brownlow ishte një adhurues i madh i librit, madje një herë ishte duke lexuar një libër me aq vëmendje saqë nuk i vrejti vjedhësi duke vjedhur xhepat e tij. Njëkohësisht Zoti Brownlow nuk ishte asnjëri i butë që pranonte gjithçka. Kishte raste që të tjerët të ofendonin, e ai ngrinte zërin për vete. Fagin është një ndër antagonistët kryesor të romanit Charles Dickens, Oliver Twist.
Ai posedonte një grup fëmijëve të cilët i mësonte dhe i ushtronte se si të vjedhin dhe të kryenin aktivitete tjera kriminale në shkëmbjen që ai t'u jepte streh nxënësve. Fagin ishte një kooperac i mjerueshëm, i cili edhe pse fitoi shumë pasuri, ai përsëri nuk e rregullonte dot jetën e fëmijëve të cilët i shfrytëzonte. Karakteri i tij tregohet edhe me shpirt keq kur e rrahu vet Oliverin pasi që ai mundua të largohet. Në fund të veprës Fagin u kap dhe u dënua me varje. Varfëria dhe tema sociale në vepër. Varfëria ishte një nga shqetësimet kryesore të autorit tek vepra Oliver Twist. Dickens kombinoi një realizim të errët dhe një satirë të pamëshirshme për të përshkruar situata të ndryshme brenda veprës. Vepra nxorri në dritë trajtimin mizor të keqbërësve dhe jetimëve në Angli. Mirë po nga ana tjetër, shakaja, humori, skenat komike në vepër shërbejnë për t'i vënë gjërat në drejt peshim dhe bëjnë rrëfimin herëherë madje edhe zbavetës. Nga ky mjedis, sidoqoftë, doli një histori e bukur. Romani nuk është vetëm një vepër e shkëlqyer arti, por është një dokument i rëndësishëm social. Të dashur nxënës, në fund të kësaj njësie do të të përgjigjeni pyetjeve të parashtruara si në vejim. Si dukej Oliver Twist në fëmijërinë e tij të hershme? Përshkruaj botën emocionale të Oliver Twist. Si i vlerësoni veprimet e antagonistit Fagin, cili prej personazheve ishte më i pëlqyer nga ju, përveç Oliverit sigurisht? A ju pëlqen trajtimi i temave sociale në vepra dhe pse? Në fund, ju këshillojmë të lexoni veprën Oliver Twist ose së paku ta shikoni si film. Të dashur nxënës, kjo ishte analiza e veprës Oliver Twist të autorit Charles Dickens. Miru pafshim.